Investimet publike në qytetin e Durrësit vijojnë të jenë një problem shqetësues për sa i përket infrastrukturës rrugore. Shumë lagje të populluara të qytetit vuajnë nga mungesa e investimeve, duke bërë kështu rrugë pothuajse të pakalueshme. Shpeshherë pamjet të rrugëve që janë lënë krejtësisht në arrest në zonat urbane dhe interurbane kanë qenë në fokus të kronikave tona. Ditën e sotme jemi ndalur në rrugën 26 Nëntori që lidh lagjet numër 6, 7 dhe 9, e cila gjendet e degraduar prej shumë vitesh. Banorët shprehen shqetësimin e tyre për grobat, ujin që vërshon dhe trotuaret që zihen nga makinat. Rruga është shumë e keqe. Edhe si trotuar, shumë e keqe. Nuk është vendar. Ne kemi 10 vjet që banojmë në këtë lagje, dhe hecim në këtë rrugë, por është shumë e keqe. Ja aty kur të duash pengohesh. Kur të vish, kur të zbresësh. Po me fëmijë, po me karrocë me fëmijë. Po me fëmijë përdorë çfarë mund të ndodhë. Po dhe në shkeso se ka lëvizje shumë këtu, me frikë kalojmë. Po dhe gropa dhe ujë, lagje me keqe kjo është, me prapadore. Se gjitha ndë janë regullu lagje, tu s'ka asë rrishtje, asë rrugë të regullu, ta asë gjithë këtu kjo lagje, kjo është me fundit e Durrësit. Gjitha dzizat i kimin e kitë sesma perës. Por që të su se është, për që e ka shtetit do. Të bëhet një dorë një gjë, se tu kaloj dhe fmite e kopë që shkollat. I pengje sa koha, po që a kemi me bo? Për sa vite është në këtë gjëndë? Ka 10 vjetë. Kanali time nuk ka, gjithë ujtë i gjithë shiu, komplet në dhe të në mësën shpijet, të ne mi shpijet private këto. Grupa ka ujtë bile këtës, më kejtë të lartë, se ka zërë tratuarët farë, s'kemi tratuar në plejtë kutike. Nuk është vëllojnë mirë ata, si bojnë punime të manë. Si bojnë punime të manë, e shkele shko, a e makinat e prishin. Sa të samu e shkele. Me fëmit vogël si a boni, ta një mbima. Për që të bëjmë ja, kalëm shumë në patotoare, heri ma imë këra. Me ardhin e stinës e dimrit, banorët do të kenë edhe më të vështirë kalimin në këtë segment rrugor, pasi me sezonin e shirave rrugat të të mbushet me ujë dhe baltë.